Varet e ndërtuara vitet e fundit pranë objekteve të kultit apo edhe objekteve të tjera të rëndësisë veçantë, po dëmtojnë gjurmët historike në Lezhë. Studiuesit ngren alarmin se vendosja e varreve pa kriter po pengon rikualifikimin e vendit, ku është mbajtur kuvendi i Lezhës, një nga ngjarjet më të rëndësishme të historisë së zonës. Objektet historike në Lezhë po shkojnë drejt zhdukjes pasi mbi rënojat e kishave po ndërtohen varre të reja. Studiuesi Dominik Ugjini shpreh se pengesë për restaurimin e qelës së vjetër dhe për zbatimin e projektit të rikualifikimit të vendit ku është mbajtur kuvendi i arbrit po bëhet një varres publike. Pozicionuar aty afër qelës së kuvendit të arbrit dhe janë si familjar i kanë zgjeruar, si themi ato varret për të vorosur të gjithë, si mas tradita dhe kështu që e kanë damtuat hapsirë, i cila ka një vlerë të madhe, qoftë edhe nanën edhe si arkeologji, por edhe qoftë si strukturë të asaj shtëpije ku majtë kuven një arbë. Historiani Dominik tregon për syrit të vës se kjo situatë problematike vërehet jo vetëm në Mërqip, por edhe në Baldre e Zejmen, ku varet e reja po dëmtojnë sajtet arkeologjike. Atëherë jemi nesh në ato problemet të zakonshme që punohen faktikisht gjithkun, ku vorezat janë të pasistemuara si duhet dhe ato janë lanë, si themi, në vullnetin e popullit dhe ata kanë gjetë hapsirat aty ku u ka pëlqyer, ku është veni më i përshtatshëm. Pas viteve 90, banorët e fshatrave në Lezhë hapën varre të reja në rënojat e monumenteve të kulturës, duke dëmtuar arkeologjinë e këtyre zonave që mbanin vlera të rëndësishme historike. Rreth 400 vite më parë në fshatin Mërqi të Lezhës u mbajt kuvendi i arbrit, ose siç njihet ndryshe Koncili i Kishës Katolike në Trojet Shqiptare. Kjo ngjarje rëndësishme historike e dëshmuar në dokumente arkivore nuk e ka ende një obelisk për kujtimor.